Allah'a unek şadaşt, meyse kam çıktığına cemaat sayını, meyse kam çıta Hafız Efendi'yen. Ne dedi ma kalzayın një rast, për një hoç të dhe ne dedi ta kalzayın ma mirë. I cilin njëtën e vet, vetëm 5 vakte kish mungun gjamin e vet. 30 e hajt hajt vjet vazife, një rast që ma përmejnë dhe mu kisha pas shef, që Hafız Efendi'ja të naj përmejnë dhe këto. Tjetë do më thë një rnek për neve, edhe për o gjallar, po edhe juve për gjematin. Aja ma shumë neve na vret, po... Po im shilmi në sytë. Bërë ma, Fezavi. Jo, jo, kam qef, ama jo, une e harova pak. Nëse ka mundësi, do më thënëm për Hafız Idrizin, që thave, 5 vakte ka mungu të gjamiave, që kështë dosh me veti se bepin. Nuk e të e gjeri nuk e mëri e buni sabër, se këmë posë në gjepë. A ka gjë, ina të inqizu, kina qef ketë në tadin, ketë alemi. Bërë, bërë, këte jo, që këtona, bërë. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Ja, ma kamera në të trokë. Kamera, ja, ja, ja. Gjemat e mësimin, me gjithë që ju e kuptojni se unë e gune Turqe, du të mundohme di shka me folën, ama nuk du me hinë shumë pjellë. Estaudhu billahi, bismillah. فخلف من بعدهم خلف أداءوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا صدق الله العظيم أشتا أمرين منا أباتم أت برومير أكتب كاترشين صوت أت تيبي تتشين بركت نكا سبفولي فريو مز مليني قابيميز مزانة دوردال مي بياجيت كي هوجاتر Tipik katırçin emreğinim ne yapıyordu? Halam, şu kadar mısın? Haram. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyhil bari. Kurdar dita meşku zivizit şaru atma olun eka kaç. Kuştacı Hoca Efendi'ye spopol mi kırk pırkret? Tırdata pez viyet, tırdata pez viyet Hoca Efendi pez kohe kare olur. Jam mundu me shku me vetën të me tonë që Hoxha Efendi qatë 5 vakët, pse ala, bërë qatë. A fëz i driza? Nuk ka kuftin me përdi që 35 jetë, 5 kohë kalon e fëndi. Ha? Islam që kjo është, iman që kjo është e fëndi. Edhe një rast, sa që më jipë një leje. Bërëm, bërëm. Mustafashën e dini ku është. Ngët Mustafaqës akon një gjami të vogur, unë e mërinë pak. Baba plaki jemi, kishartë urdhimi, pijim iftis, imambi e kimi caktu juve. Me shpi ku është, pi. Mustafaqës, më falni, të gjami, të bolnica grave ku është. Qati ka urnu aj baba plaki jemi. Dame gryrë. Kur vjen lajmi, ne e kemi caktu juve imam, shpini me kusht, të dhe me gruje e fi. A me dy tyri, të Mustafash. I thot, baba plaki jem, myftis, thot, apo më lip një leje në një muj, po du me eshitën atë shpin, mangat. Marë nga të gjamit. Një hoq, 5 vjat, e ka shi shpin ka shku në prins ka shku. A unë me shkëshirë hoqa, po do në me shi ti shpin. Mangat, ha, se 5 vakët është. Aj tjetëri e ka shi shpin me shku në prins. Pse atët, o pravdanje, shka o pravdanje, s'ka i thamë daj pravdanje. Nisë jam fali, sot ishe lejanu me iman, me islam, për medalën piksej dunia, se nasip da bëjë, se unë në zërtën me e vlarë këtë. Lillahi ta'ala, al-Fatiha. Çok teşekkür ederim. Estağfurullah. Nis. Te priç. Dalto te priç, edhe, valar. Vaj. Ajo është është, ha? Dhi hoxalar kimi pasin qërë. Neyse mi falin nuk kom nuk me ton. Hafız Hasan Efendi edhe Hafız Abdurrahim Efendi. Hafız Hasan Efendi'ye ku akon në meşbi, konş fakulteti. U prysh, shkoj, Derece Lazari'ye. Me autobus, gjeni hoç sot me autobus shkoj jenë gjami. Në falin.
Çek çek. Allah razı olsun. Geni hoç, nereye girişti? Çi, na otobüs şto yen cami. Ayak on. Ayak on. Kulakon güle zar ya. Vayşı istiyorli. Di otobüs it. Kap klayın et yüken cami. Afet. Ati haki. Ati piki. E për gjëqe, fali gjemat, qështë e kam të folmen, më s'kytoj e duke që ti... Allah razi ka, jo, unë e pata qëpë... Edhe krimi e kam, edhe më zonjë që... Shpuj me nejtën e fendim qështë... Hoqë e fendi, plak, 75 qërë e fendi, qërbe, qërbe vlabi mirë... Abzab dhe me vendi akon, ku është këtë? Loq, loq, ha? Sot me asfal, me kon, abzab dhe me vendi gjallë, shkaj këj në gjëbalavën. Loç, menzi kadın ama. Kayın. Ay ki bu fiyal. Ele başla. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Fatem çef na foli çpa ka fazan. Esa. Moti sta kimi zi ni zone. Smaj tam pa.